të gjitha ndodhin, dashuria është e verbër, nuk një mod, as profesion, as pasuri, zemra ka ligjet e veta, të cilat s'mundemi të njohim, por ne nxitojmë dhe bëhemi gjujtar, flasim në emër të moralit dhe kryqëzojmë lirinë e tjerëve, lirim për të jetuar, i shpenguar nga paradgjykimet e turmës. Atëherë, kjo kategori qytetarësh që guxojnë bëhen viktimat e para të opinionit. Kështu ka ndodhur me një artist shqiptar, një regjisor të mirënjohur, ishte këmbgulës dhe suksesisht i pamat. Puna e tij mori shpërblimin e ndërruar. Jemi në kohën e diktaturës komuniste. Në Shqipërinë atyre viteve, adhurimi për artistët ishte i vetmi emocion i lirë dhe i pakushtëzuar. Pas shfaqjeve të super suksesshme, aktori dhe regjizori, që ndërkohë ishte lumturisht i martuar dhe me tre fëmijë, gjatësjeve në qytet shoqërohej me batutat e roleve apo kërkesat për autograf. Pas kësaj shfaqje ja nisën sukseset e tjera, të cilat u bën edhe shkolla e shumë aktorëve tan. Në këtë kohë nisi të përshpëritej për historinë e quajtur skandaloze dhe turbulluese. Aktori i shquar i teatrit popullor ka lënë shtëpinë, gruan dhe fëmijët dhe ka vënë kuror me një vajzë gjimnaziste, shoqen e vajzës së tij. Pas kësaj e larguan nga skena e teatrit, e hodhën në prodhim, duke i privuar edhe drejtën për të luajtur në teatr. Ai tashmë ishte njëri nga të larguarit në gjirin e ngrohtë të klasës punëtore. Po atë nuk e la, ajo Çuplina Bukuroshi, që ishte ngjitur keqas, ishte 17 vjeçë dhe marrësia e saj verbale me Xhahalilin apo Mihallakin nën kupto personazhet, bëri që të flitej gjatë, shumë gjatë. Ajo Elena shpërfill se një opinioni të frikshëm, mohues e familjes saj, e shoqërisë, e verbohet për një aktor të madh, por edhe për një burr gati të 50-tave, as pak të bukur. Kjo grua e re nuk ju ndan asnjë moment për pos vështirësive, të cilat nuk i mendonte se do i sillte dashurinë e tyre. Në një nga intervistat e tij aktori pohon se njeriu bien dashuri si në një grop të errët dhe shikon nga të kapet e dal përsipër. Por unë mbeta brënda dhe nuk dola dot, por grua e mora nuk e mbajta dashnore, si shumë të tjerë. Madje njëherë provon të shkojnë zyrat e komitetit partisë, me shpresën se pas kaq vitesh mund të kishte shpresë për të rikthyer në teatr. Ndërsa zyrtari ju përgjigj: "Ah, more, ç'na bëre? Pse ne e bëre si lopa, more? I dhe një shkelm kusis dhe ne e derdhe qumsht." "Po unë qumshtin e derdha," i thot artisti, "por të na roj lopa, se lopa bën qumsht prap." "Ah, për këto je i zoti ti, por këtë që bëre do t'a vuash." "Pse kapeni me mua që mora i nusë dre?" i thot ai. "Unë e bëra këtë mëkat, po babi Shlymi." "Pse ore, babi Shlymi je ti?" Vendimi për ta larguar nga teatri ishte pas disa mbledhjesh me kolektivin. Por a do të mundej aktorit të shkputej nga i teatri që i dha aq emocione? Flitej se kur binte shi dhe njerëzit mbylleshin në stresat e tyre, nga lagje e Tiranës së Re, nga ku ai banonte, dilte dorë për dorë një çift duke bredhur rrugëve për t'i mbajtur këmbët nga teatri popullor, nën pishat e errësirës me një hije trishtimi. Banin vesh, njëri shkëputej, tjetri rrinte në këmbë, dhe ai që shkëputur ishte aktori, puthte dyert dhe muret e teatrit, pastaj binte në gjunjë, po shpëriste dhe bënte kry. Ishte kjo periudhë kur i cilësuar i armik nuk mundej të siguronte as bukë në shtëpi. Madje vet ai ka pohuar se shkonte dhe rrëmonte në kazanë të mbeturinave, kotheret e bukës, për t'i pastruar e servirur si ushqimin e ditës. Qarkullonin fjalë se vezdisjet e njerëzve të policisë, 80 lekshave, ishin normalitet për ne të tyre, pasi komenteve turpshme me zët lart i bashkohej edhe grushtimi dyerve, shoqëruar me fjalë fyese, për të nxitur reagimin e çift. Fëmijët shiheshin rrallë, ndërsa gruaja e tij re dilte pak dhe kur vetëm. Pas kësaj nisi një rehabilitim i çiftit, e shoqja nisi punë si shitse buke, ndërsa aktori filloi të aktivizohej tek tuk me ndonjë film. Kjo ishte edhe koha me qep për të projektuar edhe fëmijët e tyre. Kështu shkruan autorja Raimonda Shundi në publikimin e saj të revista AI.com, pikrisht asaj po i referohen. Artisti popullit për cilin po flasim kishte lindur në vitin 1922. Aktivitetin artistik e filloi në rinin e tij me lëvizje amatore. Në vitin 46 nisi punë teatrin popullor, sot kombëtar, dhe punoi deri në vitin 71, duke lënë mbresa të forta. Pa mbushur 20 vjeç realizon rolet e para, edhe kujton se sa e pa shpresë që përballja me spektatorin. Batuta e vetme nuk mundi të artikulohej dot nga ai, edhe pas provave të shumta me idullin e tij Mihal Popi, që dhuroi shumë emocion. Ndër rolet më të suksesshme përmendim Lije Stakovi në veprën Revizorit Gogolit, Garat Gazmore të Ujtësorit, Fytyra e dytë, Karnavalet e Korçës. Pas rreth 13 viteve punë në teatr, në vitin 59 mundi të marrë një bursë studimi,
paralizuar në Bashkimin Sovjetik për 2 vjet. Me ndërprerjen e marrëdhënieve në vitin 61, kthehet në Shqipëri për të vazhduar studimet në Konservatorin e Tiranës. Rikthehet në Teatrin Popullor në vitin 91, ku vishet me rolin e Spirakes në komedinë rumune Valsi i Titanikut. Dhe më pas me rikthimin e komedisë që i dha suksesin në fillimet e tij në teatr, shfaqja refizori, këtë radh në regjinë e vet aktorit Gjika. Filmi artistik ka qenë më pak i lëvruar, por edhe aty kemi një mori personazhesh, si të zhanrit komedisë, ashtu edhe të atij dramatik. Kujtojmë këtu Kush është vrasi, Vdekja e burrit, Së vendsi grave, Baba i studentit, Historiani dhe Kameleoni. Nga punët në teatr janë të regjistruara vetëm me audio, disa nga veprat e vëna dhe ndodhen në arkivat e radiotelevizionit shqiptar. Kujtojmë Rëshqitjen e Besim Lëvonjës, Pristanda e Karagjelos, Një letër e humbur, Shërbëtorin e dy zotnive të Carlo Gordonit, Banjën e Majakovskit. Në veprën Majlinda të Xhemal Brojës, aktori si persekutuar pati një rol të vogël, por prezenca e një kritiku polak bëri kipen e tij të shkruaj për atë infermierin brillant i cili ngjasonte me Aleksandr Mojsiu. Mundi të marrë titullin artisti popull, por ky titull nuk e mbrojti dot nga ajo çka do t'i ndodhte. U ndëshkua dhe u dëbua, por shpirti i tij nuk u shput asnjëherë nga skena. Dashuria për teatrin dhe spontaniteti i tij si aktor dolën më të forta se burgu i persekutimit artistik dhe njerëzor. Unë e njoha rreth viteve 80, kur ai po vuante dënimin në Bërzhit, fshati pranë Tiranës po njihej me historitë shumta të aktorit, i cili po konsumon të artin e ti në aktivitetet modeste të kësaj zone. Në atë kohë i donë të të vinte në skenë dramë Luisa Miller, dërsa mua më shihte si një alternativ të mundshme. Këtu nisi interesimin për aktrimi. Kujtoj pasionin dhe detin e thellësis që transmeton dhe aji që në takimet e para. Nuk isha dëgjuar asgjë deri në atë kohë për bëmat dhe se cili ishte ky burr simpatik e gazmor për teatrin kombëtar. A ishte ashtu si që kemi parë rallë në filmat e fundit, shëndet mesatar, rrumbullak, energjik, fjalë shumë e kurështar, për me i buzëqeshje që herëherës i qahej kur nisin diskutimet për shkuar në ti, duke i lënë vendin trishtimit dhe lodhve. I kishin betur kaq pak miq nga i kolektivi rrahur nga pushteti, sa diskutonte vetëm kalimthi për shfaqjet e fundit. Kjo bëri që të mos shkelte shpesh në atë godinë. Shion të bizetat dhe knajësit e vogla me amatorët apo aspirantët për aktorë. Fliste me pikëllim për mbledhjet e kolektivit, akuzat apo miqë që fërkonin duart për mundësin e largimit të aktorit. Syt i shkëlqenin kur rëfen të copë zangarolet, ndodhit me adhuruesit apo bashkëpunimet me regjizorët shqiptare rusë. Kështu janë jetët njerëzore. Faleminderit.